Dar nici l-am tot ce ți l-ar să lege. Pas l-aries leși fai. Filoj mu me qëpkatjen e leshit. Nga ky lesh, përfitohet leshi butë për të shpër në fabrikë dhe për të bërë kuvarisë. Fabrikë dhe marim dy forme. Marim në formën e shëllumës e cilë lebi me furkë dhe në formën e kuvarisës e cilë lebi me drugë. Si që kemë për me drugë, e pasaj e qojmë dhe njërosin si pasurave që duhet qëllimin. Bëhet fije, do me temë. Si është përdorur, janë përdorur metodat të ndryshme. Për shembull, sipas zonës ku ngjyroseshe leshi, përdoreshin dhe bimët e ndryshme, siç ishin nitrat që dilte boja e zezë, ose për shembull lëvorët e arrave që dilte një ngjyrë gjatë si puna e kësaj, që dilte bezha, përdoreshin të gjitha bimët e zonës. Kjo po merr ngjyrën, për shembull, në ngjyrën e jeshiles që është bazë për gjethet, dhe ngjyrë karakteristike për në të gjitha punimet e zgjallët për zonën e Korçës, ngjyrat që nga qenë karakteristike si bezha, jeshilja, vishnja, që dalloheshin për shembull nga zona e Krujës, kishte të bardhën, kishte që predominonte e bardha, ndërsa Korça ka vishin, jeshilen dhe bezhën. Jeshilen e bukur me nuancën e freskë që përdoret në gjethet, në visjet e ndryshme. Verin e qilimit, duhet bërë gati maja e qilimit, e cila është pambuku, basi kalojmë në një dredhje në këtë fije e pambuku, e kalojmë këtu në përshur, në përlisa, që të bëhet gati për të endur qilimi. Tani fillon punimi, si pas modeleve që kërkojmë.